Me 10 tetor, Turqia do të marrë komandën e misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR-it, në një kohë kur tensionet në mes Kosovës dhe Serbisë janë të larta pas sulmit terrorist 24 shtatorit në Bajsk të komunës së Zveçanit. Për këtë, mediumi kanadez raporton se Ankaraja zyrtare e shë raportin personal të presidentit Recep Tayyip Erdogan me presidenti serb Aleksandar Vučić si potencialisht vendimtar në parandalimin e një përshkallëzimi eventual të situatës pas ngjarjes në manastirin e Bajskës. Turqia, si pas këti mediumi, planifikon t'i kërkoj Kosovës dhe Serbisë që të përmban nga veprimet që mund të dëmtojnë përpjeke disa vjeçare për të normalizuar mërdhenet me disë dy vendeve. Një grupi armatosur mjese 4 shtator ka sulmuar policinë e Kosovës duke lënë të vrarë shterin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës akuzuan drejt për drejt Serbin se po qëndron prapa këti sulmi terrorist, teksa krye krimineli Milan Radojqic, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić, ka marrë përgjysim për këtë sulm. Radojqic u arrestua të martën nga autoritetet serbe për të liruar një ditë më pas, teksa vendet perëndimore kanë dënuar këtë sulm si dhe kanë kërkuar që përgjysi të sillen para drejtësisë. Analisti Dushanian një tha në një intervistë se s'kishte asnjë dyshim që në Bajnsk u realizua një sulm terrorist. Sipas tij, për këtë sulm presidenti serb Aleksandar Vučić ishte në dieni, përndryshe ai do të dorëhiqej nga funksionet e tij si president. Kjo është loja që bëjnë këta njerëz, nuk ka shanse që ai të ketë qenë i painformuar. Dokumentimi i ngjarjes do të tregojë se presidenti Vučić e dinte për stërvitjen e paraushtarakëve serb Ushprejanić. Rreshtëri Afrim Bunjaku, i cili ishte pjesëtar i policisë Kosovës nga viti 2001, u vra mëngjesin e 24 shtatorit pas përplasjes me një grup të armatosur në Banjës të Sveçanit, në pjesën veriore të vendit të banuar me shumicë serbe. Sulmuesit të armatosur rreth 30 persona ishin vendosur në manastirin e Banjës, nga ku u shkëmbyen të shtënat me organet e rendit. Autoritetet konfiskuan edhe një sasi të madhe armatini dhe bën përgjegjës serbin për sulmin, ndërsa Beogradi zyrtar fajsoi serbët e Kosovës. Zoran Vuletiç nga Forumi Demokratik Qytetar ka thënë se ekstradimi i Milan Radojçiçit në Kosovë është në interesin më të mirë të Serbisë, të Kosovës e mbi të gjitha të së vërtetës. Por për një vendim të tillë më së shumti varet nga politika e cila na ka sill në këtë situatë dhe është e vetmja që mund të na nxjerrë nga kjo situatë tragjike, ka deklaruar Vuletiç. Ai tha gjithashtu se nga një veprim i tillë është bazuar nga vetë deklarimi Radojçiçit, sipas të cilit vetë ka qenë organizatori të gjitha veprimeve në Kosovë. Vuletiç theksoi se me që veprimi ishte kryer në Kosovë, atëherë sipas ligjeve të Serbisë, përgjegjësia i takon gjykatave të Kosovës ta trajtojnë këtë vepër. Dhe sqaroi se në aspektin politik, veprimi i prokurorisë serbe është një vendim që do ta çojë Serbinë në rrugëqore në raport me vendet e BE-s dhe shtoi se formimi i organizatave paraushtarake nuk është e mundur të krijohen pa dijenin e organeve shtetërore, si dhe potencoi se sulmi i 24 shtatorit ishte një skenar i përgatitur në Beograd në bashkëpunim me Shërbimin Rus.